Rreth 5000 zyrtar të policisë së Kosovës i kanë bërë shtetit 1000 padi për mos pagesë të shujtës së ushqimit, pagës së 13 dhe pagës jubilare. Avokati Kastriot Feka, i angazhuar nga sindikata e policisë për të përfaqësuar policët në këto lëndë, tregon se ka shumë të drejta të cilat u mohohen policëve të Kosovës, por padit i kanë ushtruar me vetëm këto 3 kërkesa për të mos i rënduar proceduralisht ato. Ne si avokat e autorizuar të sindikatës, kemi mbi 5000 policë që i përfaqësojmë, për shkak të mos më ngarku gjykatën shumë, kemi shkuar me nga 5 persona dhe se cilën padi. Jemi rreth 1000 padi në gjykatën themelore të Prishtinës, jemi në pritjet e tyre, edhe pse ligji thotë se këto janë lënë nga marrëdhënia e punës dhe ju e prioritet. Po për shkak të numrit të madh të lëndëve, ende nuk kemi filluar me përfundu, por presim që se shpejti me fillu procesi tyre. Shuma që qeveria u ka borx policëve, kap shifrën rreth 40 milion euro. Shujta ditore nuk e kemi të saktuar, nuk e që saktuar asë në udhëzim, por se njësit speciale të cilat përfitojnë shujtën ditore e kam 5.40 euro për çdo ditë. Pjesa tjetër është edhe paga 13 që takon çdo vit dhe asnjëherë nuk e kanë marrë, tash janë bërë 4 vite që takon dhe duhet të marrin secili. Dhe paga jubilare cila ju takon 25% e pagës bazë për 10 vite. Padit e para u bën në mars të vitit 2021 dhe deri tani janë trajtuar disa raste në gjykata themelore të disa qyteteve. Janë ndikon 5 ose 6 raste. Ka në gjykatën e Prizrenit, ka në gjykatën e Kasanikët edhe në gjykatën e Vushtërres. Këto kanë provuar gjykime pozitive ku si pas tyre ju takon këto drejta dhe ju kanë vërtetu këto drejta që takojnë, por se avokatura shtetërore ka bërë ankesë dhe momentalisht gjende në gjykatën e apelit duke pritur një përgjigje. Feka që këto raste po i udhëheq bashkë me avokatin Besim Parduzi, thot se provuan të bëjnë ujdi me qeverinë para se të ushtronin padi, por pa sukses. Për mes avokaturës shtetërore ju kemi drejtuar 3 ministrive, Ministrisë së Punëve të Brendshme, Ministrisë së Financave dhe Ministrisë së Drejtësisë, ku kemi kërkuar të negocojmë një marrëveshje ku ka pasur mundësi të tërhiqemi pe padive, që janë aktuale. Nuk kemi pranuar një përgjigje, për mes avokaturës shtetërore na kanë thënë që nuk ka linja buxhetore të parapara për këto. Po besoj që kishme qenë edhe interes i institucioneve shtetërore që përpas që do të reduktoheshin shpenzimet, po edhe do të liroheshin gjykatat. Edhe ashtu e dim që jemi shumë të ngarkuara me numër të madh lëndëve, i shkon një pjesë mirë edhe për gjykatat. Zyrtarëve policor të Kosovës asnjëherë nuk u janë paguar këto benefite të garantuara me ligjet në fuqi. Dhe tash të njëvet janë bërë që e ndërzuar pa ditë, 3 vite pas, edhe këj vite tash janë 4 vite komplet. Ishte policia Amir Hoxha, ai i cili e aktualizoi këtë shqetësim të vetin dhe kolegëve të ti para 3 dite në llogarinë e ti në Facebook. Parat e shujtave për policinë, si dhe shtesat për punë jashtërorit, nuk jemi duke i marrë për kundër se na takojnë me leqë, me arsyetim të mungesës së buxhetit. Për shkak të kësaj ankese publike, Hoxha u suspendua nga policia e Kosovës për 3 ditë për shkak të shkeljes së brendshme disiplinore, bazuar në udhëzimin administrativ për shkeljet, masat dhe procedura disiplinore në policinë e Kosovës.